20 axhia pa ditë gjyqtarin që bllokoi dëshmitarët kyç. Rindizet betejë për dosjen Hajdari. Shpresat ishin që gjatë gjyqit të 20 axhis të dilin në sken detaje të reja, por procesi gjyqësor po has vështirësi të mëdha. Këto të premte do të thirrën dëshmitarët e parë, por për avokatin Itajet Beqiri nuk ka kuptim, nëse nuk thirret si dëshmitar ish kryeministri Sali Berisha. Gjyqi i 20 Haxhis është futur në kolapsin e një endeku të madh dhe të pakapërcyeshëm, që është krijuar midis trupit gjykues, që kryesohet nga gjyqtari Lazer Sallaku dhe 20 Haxhis si person që po i riqykohet. Ndodhemi përpara një konflikti të rënd dhe një pabesueshmërie të rënd. 20 Haxhia ka prova, fakte dhe ngjarje konkrete të ndodhura në seancat gjyqësore, ku në mënyrë të hapur ka dalë anshmëria ekstreme e trupit gjykuese, të qënurit e saj si roje besnike për të mos zbuluar të vërtetën e vrasjes së Azem Hajdarit, si dhe për të mos prekur Sali Berishën si një ndër bashkëpunëtorët e vrasjes së Azem Hajdarit, tha avokati Beqiri. Si pas ti nuk është parë dhe nuk është dëgjuar kur në asnjë proces tjetër gjyqësor penal, në Shqipëri apo në të gjitha vendet e Europës, ku gjykata nuk i pranon organit akuzës së shtetit dëshmitarët me anën e së cilëve ky organ kërkon të provojë akuzën e ngritur kundër të pandehurit. Gjykata nuk pranoi kërkesën e prokurorit për të thirrur si dëshmitar të akuzës Sali Berishën, Ylli Rakipin, Vili Minarollin, Genc Pollon e të tjerë. 20 Haxhis ju mohua marrja e provave me dëshmitar, pyetja dhe deponimet e të cilëve vërtetojnë pafajsinë e tyre. Të vërtetën e vrasjes së Azem Hajdarit e vërtetojnë kryesisht 5 dëshmitar: Sali Berisha, i cili e nxori deputetin në prit, Zenel Neza, që mbeti plagosur në vend ngjarje dhe u aratis me këmbukulin dhe ndihmën e Sali Berishës, Jaho Mulosmani, Bujar Daja, Muarem Haklaj, Zulfie dhe Aishe Haklaj. Këta dëshmitar, trupi gjykues nuk ka asnjë predispozicion t'i therrasë dhe t'i pyes me cilësinë e dëshmitarit, tha avokati.